këngë. E ka tituluar një prej 13 librave, Rapsodi i këngës slave, Feti Ibrahimi. Ndërsa unë do thoja që jeta e tij është mbushur me vargje që burojnë thellësisht nga shpirti. I lindur në Laparda të Vlorës, ai që i vogël ka konstatuar edhe mbështetur talentin e tij, duke krijuar afro 50.000 vargje me të cilat është ushqyer kënga labe. Në drejtimin e rapsodit Feti Ibrahimi, grupi Lapardas ka lënë gjurmë të thella në kulturën tonë popullore. Por më shumë se 4 dekada, bota motivore dhe tematike e këngëve të këtij grupi ka pasuruar dhe zhvilluar më tej muzikën popullore labe, duke shpalosur vlera të rralla artistike dhe estetike. Prandaj, dharratia jon është vendosur drejt qytetit të Vlorës, duke tropitur në dyert e shtëpisë së rapsodit Feti Ibrahimi, apo, si se njohin të gjithë, Xhafetiu, apo Qos. Mirë se u gjej, kënaqësi që kemi ardhur deri në Vlorë për t'ju takuar edhe për t'ju intervistuar, për t'ju bërë personazh të emisionit Arratia Peshkut Kuq. Faleminderit, nisë erdhët, edhe unë po ju lexoj këto vargje. Nisë erdhe, Mojre Zart, floriri me pesh në kart, të uroj zotit fat, për vlerat që jep në art, i mbledh lure e i kthen mjalt. Faleminderit, faleminderit. S'më ka pritur njëri kështu me vargjet, falenderoj. Mirë se të gjetëm, i keni ca zakone ju këte nga laboria, kështu që unë do t'i përshtatem edhe zakoneve tuaja. Me gjitha të, të falemderit njerë për ato vargjet e kushtuara, e gëzuar, për shëndetin tëndë edhe për njohjen tonë. Falemderit. Do doja ta fillonim bisedën me vendlindjen tuaj. Çfar përfaqëson ajo për ju? Unë jam nga fshati Lapardas. Lapardas të Vlorës, janë dy Lapardas dhe një Berat. Është në jug të Vlorës, 20 km në largësi, nga rruga që shpërbët të pelen Gjirokastër, ose në grykën e Kuqit. Është një fshat kodrinor malor, 400 metra mbi nivel të detit, është një fshat blektoral, me kullota të mira, por më të mirën ka që janë të gjithë këngëtarë, e janë të gjithë artistë, që do them dhe më vonë se qa produkti ka në këtë fshat. Të gjithë i mburë në fshatrat, po unë e mburë me fakte e me dokumente. Kam lindur në 1939, dhe nëna më thosh ke lindur një datë e një ditë me Leka Zogu. Pambarësisht që a i lindi djallë mbreti, e unë linda djallë i një fukaraj. Këtë se them përshtu për kontrast, por nëna ime me baba lindur në 6.000, por nuk u ruonë. I bdicën 4, 2 vëlleze e 2 motra, edhe thosh në në shkret kur qante, thosh më bdicët për 4 penicilina. Në atë ko. Shpëtuam 2, unë dhe motra i. Si e kujton në fshatin tënd, të lindjes? Me shumë nostalgji dhe pse kam ka qafër. Për faktin, sepse shpit që kam atje janë rëzuar, nuk, janë, si shumë të tjere, vetëm shpit e mija. Dhe sigurisht do vi koha që djem të do intereson ta bëjnë ato ta ngrënë përsëri, por në ditë e mia e shoh të shëmtuar, e nuk e shoh edhe kaq mirë. Shoh kështu jo vetëm shtëpinë time se shtash, por shoh edhe shtëpitë e banorëve të tjerë të fshatit. Por në fshatin ton edhe pa shtëpi jetohet. Për faktin sepse ka një klim të mirë, ka një vend të mirë, ka një dashuri të madhe siç e ka jeta njerëzore. U linda siç thash në 39, në 40 në 52 shin u mbarova shkollën fillore. Me një vit vonës, sepse nuk hidha dot lumi nga një mend të bëja në shkollë. Merret me mend që vitet 46 deri në 52, kush i mban mend, kanë qenë vite të vështira si lufte dytë, si lufte tretë, si dyta u bë, nga fukaralloku, nga mizeria, nga gjitha gjërat, nga gjëndë që ishte Shqipëria në atë kohë. Unë isha nxënësimi realisht, dhe në klasën e 4 kur u mbyll shkolla, shkolla ishte ndërtuar një pozicion që u përkisje dy fshatrë, Mazharit të vogël të Lapardas dhe Lapardaja në qikë në e madhe fshatë. Në atë kohë ishim
30-40 në zonës. Aty më sonte edhe bashkëshortja ime që më vonë u bë bashkëshortja ime. Po unë isha një klasë më përpara. Kur u mbyll shkolla me një mësues nga zona e edukatit, Abdul Hasko, që është indieri, që unë se harroj, sa të një gjallë, ishte një mësues që ishi gjithanshëm. Edhe na bëri, organizoi festën, që ishte vetë ai presidenti kësaj feste, që ata artë ishin shumë të hetur për kulturë, për artë, na rrethuan në kalamaqvet në këtë shkollë. Unë në atë kohë kisha lexuar dy libra të rëndësishme. Një libër i Babatomorit Çajupit, po thuaj dhe sot e kësaj dite unë i di 1500 valje të Çajupit, përmendesh ti them këtu, po të kemi kohë. Dhe një libër tjetër që ishte shkruar në dialektin gjegërisht, si duket ky libër zbotuan Shkodër. Dhe mbaj më dy pjesë në atë libër që kishte me fleta të trasha dhe me figura të bukura. Figura të supozuara si duket imaginare, ku thosh ati je fasilje motër, unë jam Gjon Bulla, të dy plasën të i kja. Kura Gjoni biniftoni, aty qeli luleftoni, kura blega binisega e aty qeli lulesega. Dhe djesha tjetër, ishin dy kunata, shkoshin posi motër, rruj faqet e bardha, mos i pusin botë. E në vazhdimësi, unë recitova në këtë drek festive të shkollës, unë recitova 7 vjeshat të Çajupit. Nuk e filluar, jam sultan mbreti vërtet, që kanë 120 valje që i di dhe sot, e deri opullumi shkruar do të mbaj në duar, e shumë nga këto që i mbaj në. Çajupi ka ndikuar që ti të kishe dëshirë të shkruaj, apo? Çajupi në shumë. Bile e Çajupi në lezonte dhe baba im. A i lezonte shumë pak, a gërma gëno, po i mante mund, ka qënë ekspresive, do të thonë pas këta mjitë e mi, se kush ishte baba im. Dhe, po kjo libër Lozi Rrotë Madhë, plus të tjere që ka tjere, do i themi. Mua më vinte gazeta në malë ku isha me dhënë. Nëna ime kishë detyrë ma binte gazetë, në ndryshë mos binte as bukë. Unë lezoja librat historinë i bashkimit sovjetik, historinë i luftës dytë botërore. Mësova dhe gjuhë ruse, sigurisht nuk e mësova prefekte, por e mësova në atë kohë. Kisha etje, kisha shumë kërkesa për kulturë. Ika ushtar. Ushtrinë e bërna një repart special të kimisë, që dhe atje mora pak kulturë, por mos tonë mora kulturë. Edhe sot i mbaj mëndë lojët e lëndet e emrat të tyre. Masi marova ushtrinë, u ktheva në fshatë, aty më dërguan një kurs për instrumentist muzikor, për fizamonik. Ishte viti 62. Në 62-shin, fix në këtë vit, shkolla 7 vjeçare, që ishte qenë 59-ën, mbaroi pjesë e parë. 59, 60, 61, 62. Dhe u bë një fest tjetër në fshat. Kjo datë shënoi krijimin e grupit folklorik të fshatit. Neve aty, sigurisht edhe mendimin time, dham një koncert po thuaj më shumë se një orë ca. Të muzikuar, me muzikë, varieté, me numra humoristik, me këngë labe, që dhe sot kush është i gjallë nga ata personazhe, ose nga ata persona e mbajnë mend këtu pjesë. Pasi mbaroi kjo këtu, u hap vatra e kulturës në fshat, në vendi ku i xhamia u sheshuar, minareja edhe mbi këtu u ndërtua. Vatra e kulturës që shërbeu për 30 vite. Kjo vatë kulturë. Në këtë vatë kulturë, kaluan e duhet e mija 130 amatorë, nga këto 35 femra, që sot janë gjyshe, nuk janë të bërë. Bësh një aktivitet në këtë vatë kulturë, aty kisha simta nga të ardhë nga vëndet e tjera, edhe të vëndit, që morë përsi për të emanciponim fshatin shumë, dhe fshatin e morë emancipimi më shpesë të tjerë. Aty filloi të njihet muzika blonjate ose muzika normale. Dhe kënga labe nuk lish pas dore, po dhe muzika. Aty kërcesh në sallë, kërcesh fokse, kërcesh valse, kërcesh gjitha këto llojet e kërcimeve. Që ti mash ta tërë sot besoj din ta që janë ashtu këtu, bradhën ashtu. Kanë qenë një dy mësuese që një tre mësuese që si harroj kur. Pezilet e Zani që ishte bëj vendi, Qiriakulla Qirko që ishte në Narta që jetoi. Edhe Liri Diamati po nga Narta. Dhe Narta ishte e civilizuar. Kohë pas kohë e vit pas viti, kështu shkoni vitet. Pse vendoset dhe u lidhet me këtë fush?
siç është kultura. Kush ndikoi? Pyetja është shumë e drejtë. Dhe unë ja bëj vetes, po të rëmben shpirti për të bërë diçka. Mua më thoshin nami kam llogaritar, sepse unë meshja me kulturë. Dhe kulturën e bëra badjava, pa para, pa gjë. Mbasi mbaroi ushtria, ajo shkolla, u ktheva në fshatin tim. Një po në fshat ishte bërë bashkimi i kooperativeve, dhe qendra kooperativës nuk ishte në fshatin tim, por ishte 10 kilometra larg. Më vonë, pas 4-5 vjetës, u shtua edhe 5 tjera kilometra, dhe këthimi shtëpi bënte 22 kilometra. Në ditë, 26 ditë, 22 kilometra në ditë. E kam shumëzuar dhe mbjeti vete 3 herë kinet vite në këmbë. Ka që gjatësi rrugë. Po mirë më bëri, se ajo më forcoje, më bëra, bëra keqë, bëra këtë rrugë. Gjatë gjithë rrugës nuk pranoja të shoqërosha me njëri. Se doja të bëja vjersha, doja të bëja këngë, doja të mendoja për këngët, për këngët më të bukura. Në La Parda, si që thash parë se këndojnë të gjithë, këndojnë dera me dera. La Parda konkurohet dhe atje është të vështirë që të thuash ky, që ka më i mirë nga ky, janë të tërë, rrapshat të mirë. Janë të tërë me humor, janë të tërë me gas, janë të tërë mikpritës, janë të tërë bujarë, janë të tërë të ndershëm. Janë qik dembe se mene me blektori. Disha të pyës, a ka nëjë të metë ato? Nuk punoj shumë, se mene me blektori. Dhe blektoria ka një tjetër specifik. Punoj edhe me grupet të tjera të shatrave të mazhari, të fermës e kotës në atë ko, e më vonë të komunës në ashti, të mavrovës, e fshatat tjera deri në hoshtim e deri në tre blazë të blazë me këto grupë. U shpia tekse, indimoja, bëjnë atë punë e tyre ata, të dilin dhe ata kishin qefë si sa kërë, për nga është entusiasë. Në 72-shin konkuruam në Sevaster, zubën në parë, po në Vlorë ishte e vështirë se kishte grupe më të forta. Përse në 78-in, në 78-in ne zumi vëndë meritua për prapë nuk vanë. Por erdi 83-shi, ne i bëjmë pregatitë shumë serios. Dhe konkuruam në bazë atje, erën këtu, në Vlorë, po në kotë nuk u dha ky numër që doli më mbrapa Janinës Shqipërisë. Unë e ndërtoa më vonë këtë këngë. Ju shtua vera që do vinë këtu në korrik të bësh konkurim. Kur edhem këtu, aparatçik të Vlorës, që kam hequr picirën me aparatçik këtu, jo ka që masë edhe në gjithdo rreth këtu, po. Se po që e djallë, është imi, po që e bajs, për rrotë tyja. Kështu e ka pas kultura, kështu nga t'i dhe ka. Unë pregatita Janinë me melodi dhe me vargje. Vajjet mi dha babaj që kam në blok aty, unë shtova dy fjalë, shtova Janinës që i panësit, sepse unë e kisha të njohur luftën e luftëtarve të jugut në përpjekje për të mbrojt Trojet në Janinë. Dhe ka shumë këngë, do taj ma Butbeu me tre mi, me tre bajrak jeshil, për mi me cobu vërvin. Me coba gjithë saraje, 400 cobë dyqane, pijin vere hajin haje, shqipon se peshojnë fare. Kur plakosi shqiposani, britën mora i tamani, amani o shqipo amani, se na rëndoj selami. Selami ka qënë selamasani nga velqë. Ose mëzdu hera në Janin, natë no, vetë mo, hape hanqi derë no. Ose Janin e qerek Stamboli, hape daltje të mbuloft në gjori, hape se të qapa për sinori, sa të bi Vlora qëndroni. Kështu që trimat kryengritës të jugut, na Vlora nga Gjirokasa, nga Saranda e këto bënde, e Malakasa, i kanë përqëndruar luftimet në Janin. Sigurisht dhe në Veri. Në Veri kanë qënë dhe figura tjera, duke përfshirë Zene Gjoleka, një thotë aji, në Bosnjë bëjë i sefer, bjen Gjoleka Serasjer me Karadaka Suther. Ati u vra Zene Gjoleka. E të gjere tjerë, pa të kjo është një kapitull tjetë. Këto më fërim zonin mua, në përmjet babajt tim, rëmjet pas, e ndjes pas ati u karon. Po sigurisht edhe nëna. Si që thashë babaj ishte rrit bonjak, po ishte një djallë kapriqos, e kishte rrit nëna mirë, që se ajo ishte kënduar ishte bagji, edhe diku jepi në dorë mjëllë, diku jepi një qka kështu, edhe s'punon të fare, vetë me këngë merë shaj. Edhe nëna ime u rritë e vapra bonjake, po ishte një të dy artista. Po të pjesë që të beshë në kotë një laparë, kështu, thonë, po, kështu, është ishte ka thënë aji, rapsot. Janina u be një orë që ditë në parë. Brënë në salë, kanë qënë profesor të nderuar nga ata
deshte mdhej ke marrë ti një intervista. Qeske Zadeja, tish Daia, e sa nga këta kompozitor që e dëgjuan këngën e njës. Që aty e arriti këtë pamje e këtë vlerë dhe u pregatit për një gjirokastër. E kështu, u konturua dhe që nga 5 festivalet e treshit, deri në 2015, ne kemi marrë pjesë në 7 festivale. Në këto 7 festivale, kemi shpur 6 vlera, 5 vlera. Janinën, që pasut, Tana, legenda e Tanës, kemi shpur Dallë Gëtë Deti, që kote ku ndërtua film Itali, dhe ka rënë Tiranë, është reklamur, Bletë Zapuntore, edhe pse ky kombi me rakosur halle plot. Si lind kënga tek ju? Kënga ata që kanë gjak është e lindur, është bërna në shpirt. Unë sot, në këtë moshtë, të dëgjoj një këngë të mirë, labe se ka rënë cilësia, unë rri 4 ditë pa bukë, nuk dua bukë, vetë më dëgjoj një këngë të mirë. Kënga të mbush me shpirt, kënga të je bonet, kënga është gjak, është oksigen gjak. Kënga. Qoftë jo këngë labe, po qoftë edhe diçka tjetër. Grupi ynë ka qenë në disa vendet e Europës. Ka qenë Itali, ka qenë Francë, ka qenë Spanjë, ka qenë Hollandë, ka qenë Gjermani, ka qenë Balkanë të tërë. Po ishim diku në Hollandë. Atje u dha një shfaqje teatrale që grupi prej 4 vetash, duke përfshirë edhe djalin e nusën time, bëjmë, ishte drama Elektra e Sofokliut, po neve i ndihmi atë korale me këngë korale, si këngë që është i vjetrëve, për 7 që është i vjetrë. Ku mbaroi shfaqja në Amsterdam, një gazetar bërë një intervistë. E tha, qarë që kjo që dhatë ju këtu? I tha shumë këngë. Si ka mundë si tha? I tha shumë të ishte gjallë verdi do në hiqë dhe kapeleneve. Po pse tha? I tha shumë muzika ka 7 nota. 4 tha shumë janë të kësaj mbrëmje sënë të labërisë. I tha shumë qarë i thoni kësaja? Gjolim, është ta i kja merë. Qa i thoni kësaj? Klarin, është aji që e ngërën bitë. Qa i thoni kësaj? Gjezi. Gjez, është aji që aksen, aji që bret. Qa i thoni kësaj? Lahut, është ata që mbaj njësë. Bëj njësë. Kjo është kompleksi, thashun. Verdi të mbaj 3-4 i kemi ne, thashun. 4 notat të muzikës botrore. Po ne, thashun, nuk e them do të kemi patur zotë, se kemi patur zotë, thashun, po nuk e kemi mbrojtur dot. Në arenë botërore, ndërkombëtare, që jemi të parë të botë. Na gjën një, ta bëjnë. Ka polifoni dhe në Gjermani, ka dhe në Korsik, ka dhe në Sardenjë, ka dhe në Sicili. Po, nuk jam e 4 zërshe, jam 3 zërshe, si që kemi neve zonën e Verindore. Grupi mirë të imponon për këngë të mira. Ashtu si kurse një kryu si mirë, e imponon grupin për të bërë. Janë mardhënjit në mushtat të lidhura këtu, bashkarisme një atjetër. Por ta, bërë më të qartë për teleshikuesin e Arratis. Do doja duke ta ilustronim edhe me fjalë, ndoshta edhe me zëra, me zë, formimin e një këngë. Një nga këto këngët që më përmendët nga këto 7 këngët. Sa shparzaj, kombinacionit të këtë rezervet. Ato punë violin, kitarë, që janë të tërë. Të demonstroj dhe një tjetër. Kjo është legjenda e Tanës. Kjo është i legjendë e njohur në Balkan.
Në Shqipëri, ne shqiptarët i vëmë shumë mendjen historisë dhe mbetet gjithnjë e freskët, mbetet aktuale. Do t'i shpjegoj pak më mbrapa. Janë dy këngëtarë, Marsi, grupi, ky zëri Marsi që bën një ngritje në formë thirrjes. Syla që si shënjë që Bariu e lajmëroi përmjet fillit të dashurin e tij, se u ndodh në rrezik nga kaçakët që do i merrin bagtit. Bëri sinjalin në mal, siç shpjegoi legjenda, çdo avas më bie një fjalë. A i s'kërkon të ndim, t'i vej ndim, se i mor baktit edhe e lidhën Bariu. Zgjua i nënë dhe baban, erën hajdut në stan. E të të bëjnë një shpjegim rësa. Për Thanën unë kam punuar shumë, si për dhe për Janinën. Po Thana ishte një qikë më e pa dukshme se Janinë. Se është legjendë. Se grupi ka punuar me legjendat. Ne kemi bërë 6 legjenda që asë një grup në Shqipëri, qoftë dhe kryze në veri të Shqipëris, nuk i. Veri unë ndoshta më shumë ka bërë, se ka veri. Kemi bërë legjenda e Tanës, legjenda e Urus, legjenda e Marzës, legjenda e Gjetos. Janë 7-8 legjenda që janë të incizuara, janë të registruara. Si keni punuar për këtë legjendën e Tanës? Ja ta shpjegoj. Legjenda e Tanës i ka fjalët shpjegueshme, por unë i bëra një mbrojtje në Pallat Kulturës për para opinionit. Pyeta poshtë e pyeta lartë si topografi me hartë. Ku si thash e kënu pyeta në çdo 5 pyeta 3 vetë. Pyeta shumë në krahin, pyeta plejt e fshatit tim. Në Kosovë e njohin Tanën, ja din historinë dhe dramën. Kalon Korçën dhe Përmetin, Elbasanin dhe Bregdetin, Gjirokastrën, Çamërinë e një gjithë populli ynë. Por kur futesh në labirint, ngjarja merr fizionomi, e kur afrohesh për në Vlorë, filli ti rret më i hollë. Shkon në mal Mila Parda, nga rrugë e Kali Kurmba, asaj rrugë e Kali Plasi ku shkoi për ndim fshati. Kaq vite shkuan e vanë, Tana mbeti si Gjirdan, në legjend Tana mbeti simbol bese uniteti. Tek ndima, te mbrojtja nga e keqja që i vanë njerëzit në ndim Tanës. Kjo ishte mbrojtja që i bëra, po Tana një ishtë ishtë thash dhe një Bulgarinë jetë. Kjo është rëmbim pasurije që vëtë një gjuhën e vjetë, që pjokë ndodhë dhe sot, ndodhë dhe sot e neve. Kjo ishte për Tanë, ndërsa legjenda e Urës dhe kjo ka një tjetër. Kjo është lidhe që nga Kala e Rozafës. Ndërtimi Kalas që bësh atëra që vanë kunatat për të shpur bukë vëlezërve, burave të tyre, edhe e murosu. E thash unë atje te ura në lumë, ustalarët bëjnë punë, kanë vite që punojnë, bijen gurët dhe s'qëndrojnë, gurët nuk vinin vërtet, po feja kish marifet, po në Nashkipe i kish djenë profesore më njën pretë, a që tek Sinani Yn bënd e vepra për Turqin, Karl Gega shtron të shina, maleve të për Gremina, pra Shqipëria i kishte, po Shqipëria nuk ishte, kur eri koha që bësh Shqipëria, edhe sot e kësa di ka djemë të saj. Kjo është mbrojtja që i bëra, ose mbrojtja që i bëhet, legjendës uos. Nga teksti, tek puna në grup, me grupin, si realizohet? Si që e fillua parëza tek tekstet, unë kam bërë 13 libra. Janë, është një në botim dhe tre pa u ajornuar. Në të gjitha librat e mija, spikatin tre shtylla. Në trungun e madh jetë, ky trung ka 3 degë. Ka këngën, ka vajin, ka dhe humor. Kënga është dasmë, harmonia, festa, ziafeti, gjithat mirat. Vaji është gjitha ngjarjet. Vdekjet, dëshpërimet, hallet. Kjo është pjesa vajtuese. Pjesa humoristike është pjesa e ndërmjetme që lidh këto dy pjesë. Humori përdoret dhe në vdekje. Ndoshta dhe në veriun tonë. Labëri po e po. Këto tri degë unë i kam mbrojtur me fanatizëm dhe sot tek kësaj ditë. Të trija janë me rendimentin më të lartë të kombit. Sepse në labëri nënat vishen dhe sot me rroba e zezë. Ato vishen dhe u ka shumë lezet rroba e zezë. E veshin deri këtu mi balë. Kam besi tradit.
Eu cam be tradise ca cu ndrështuar armiku. Jam vrat djemt, jam vrat burrat, jam vrat trimat për të mbrojtu tokën, për të mbrojtu lirin, për mbrojtu atë dheu. Ndaja jo bë u kësue në normë, u kësue në zakon. Edhe sot sa dite, në labëri posu vesh me zesa, nuk e qojnë vaki, ose nuk e qojnë të zezë. Të trija këto unë i kam që fritëzuar. Në vargjet e mija janë 50.000 vargje. Edhe që më shumë. Po ka dhe vargje aty që kush e di kur vjen koha, në të shkjo se do roj, aty do jenë. Të sistemojnë, sepse e si apun e grujit që nuk e ke shira, po më është kasht e kokër bashkë. Po në këto që janë bërë, sundojnë tre pjesë, Shqipëria, Vlora dhe Labëria. Por pena ime ka vajtur deri te Clinton, ka vajtur deri te Jersini. Ju them, ka plot vargje, po ato që mbaj dhe mund. Unë mbaj mund 8500 vargje. Sikur të vijë që ti me kamer këtu, ulim i mirë, me listën ti pyetën mua të përgjigje mund 8500 vargje. Jo, unë a din çfarë do të pyesja tani, nëse mbaj mund vargje për Labërin. Për Labërin, po. Është tradit në Labëri të flitet me rapsodi. Qoftë thjesht e një bari, malit kur vete me dhi, me finese e fantazi, i bën vargje dy nga dy, dhe kjo është një pasuri që se ka në botë njeri. Thonë e ka në Arabi nga i madhi Sadi, thonë e ka në dhe në Greqi, por këtu në Shqipëri, gjarja, kjo më shumë merë fizionomi, në Labëri. Labëria flet me bete, flet për miqe, flet për bete, flet për halle, flet për derte, për gëzime zia fete, miqe nuk mba sekrete, fjarën e ka kompetente, flet për male, flet për dete, për të rondite, për tërmete, për shtete, për kontinente, për tribuna parlamente, dhe për qeveri lanete, që vinë si aksidente, që vinë me duar në gjepe, nuk e pranon fjallën peqe, anon nga avazi pleqe, mëdin e ka në dy feqe, në kërraba e në shelqe, po vullire se e deshe presaja mos, prit keqe, prit urime, prit peshqeshe. Kam të gjurë e duen të thonë se kjo Labëria jonë me malin gjanë si Skocia, si Finlanda, Norvegia, si e gjithë Skandinavia. Thonë dhe kështu dhe jetë, Labdi Zotit arkitekt, vetë Zotit ka dhuruës, ka punon njëri me duar. Që dua Skandinavin, Evropën apo Azin, apo dhe Australin, kur kam ti me madhështin, kur kam ti me bukurin, kur kam ti me Labërin, se pa minë që ka Labëria se ka as Kalifornia. Po dhe në kjo se e ka, pas malo pa para, unë si them as mashala, unë e quaj Badjava. Labëria është mondane, Labëria është azgane, është zonjë ziliriane, shtrati është rëhave. Labëri është zotëri, Labëri është bukuri, Labëri është pambarësi, Labëri është liri, Labëri është velesi, në të madhen histori, supë më supë e së mësue ka vënë pikën mi, edhe unë këtë pikë për e lëptun bi këtë në lapë të këtë. A ta ka ditur Labëria sa i ke kushtuar, a i shumë sa i ke vlerësuar? Jam i besimi se ma di shumë. Ma, po, ta. Për Vlorën? Për Vlorën, po, për Vlorën. Libri që është në botim ka 100 pjesë, 100 numër për Labërin dhe 80 për Vlorë. Vetëm një do sjellim për Vlorë. Do të duash ti. Veç i gjorë mos harro Vlorën, thoshte panoli nderuar. Se Vlorës po i dhe dorën të ndihmon kur je shtrënguar. Vlora që në 12-ën që e ysmetoi jetën. Vlora që edhe në 20 që e mbajti peshën vet. Vlora kur që socializmi mezi ia mbante kurriz. Vetëm për hatër të gjakut e tha u zorën e barkut. Djemë t'ja bëri flia të dheut në mes pacis qëndreut, i dha djemë e si dha pak e lau të rogë me gjakë. Kush ka dalë të thuje i Vlorën, ka thuje e këmë dhe dorë. Kështu që Vlora sheshojnë të si dhe Shkodra, andë i kramë e lukë. Ose tjetra. Vlora ime e Vlore dashu me lezet, të flasë me zëmër të hapu, s'kam sekret. Ti ke qënë djepi flamurit ka që vjetë, bëndi besë dhe i burrit parlament. Sa herë kom i shtronditur ka bërmes, ti e vraja i goditur shesh për shesh. Historia të ka dhënë shumë të mirat, ka bërë më të zonjë se natyra. Çdo pëllëm e tokës të ndelan me gjak, gjaku i më i vlora tri me rodi gjatë. E i zonë gjafu a që thonë si bajrak, e derdi gjaku më i vlora në sokak. Ty ka që një vëllë heqës popullor, që nuk ja dorëzon të e vullën turkut. Edhe u vra këtu, na forësat të ndistarë. Sa e sa burat tjerë tri më lapë, që e derdi gjaku më i vlora pa e sa, Ismail që e marri një diplomatës, briti një skelë në vlorë si urat, kishte sytë e tu më i vlorë shintë e larkë, holi dorën bi Kosovë rreth e qarkë, greku t'i vuri si norë se la qapë, për Sazan e Protonov kish me rakë, se Italia u i kojnë prisë e shkakë, kush e elmo i kemalin t'i e di, kush e bdi se idealin të të gjithë, kush e godi t'i avni unë djalin të të ati i kjithë dhe ko bërë e nërgjën, kush e dekdi se alimin në përbotë,
janë i mingë dhe tjerë patriot. Veçarniku s'ka më tjetër kushtjet, a i që ka pritur ditën në ohën përret. Êshtë dora që lëndë për sheku, dora e sërbit marrosu zjarë dhe heku. Ajo dorë godit dhe sot Shqipërin dhe shikojnë ta godit brim brim. Spranov lora që ti thonu, ullu ti, lora nuk e dova ta një lesheri. Lora është kryezoj një histori. Lora është vetë shqipojnë Shqipëri, të qërton dhe të gjykon për liri. Të ishin dy për lori. Më përqenë të shpjegoj dhe një moment, që ka të bëj me ngarkesat e mija emocionale, shpirtërore. Jo, unë po ngarkua gjithë kombi, gjithë po. Thash unë, plasi mina me sahat, plagosi kombin të tërë, por Blora u plagos paqë. Blora kështu e ka ngërënë. Ishte fjala për anijen e mbytur në Otrantu. Anija u mbyt me 100 ca veta po shpëtuar dhe diferenca 81 veta u mbyt. Përveç vargjeve që i qava këta njës me fëmijën duhe këto gra. Njëra, Mimoza Gjavara u mbyt me 3 fëmi, me një diamante me 2 rubaji, me 2 vajza e me një djarë. Va në fund detit Otrantu. Dhe të tjere, shumë e shumë. I thashmë, që patë dorë që i fundose? Shtetin tënë, pse e zhvillose? Që fajtë patë në halë e gjitë, si do mos gratë dhe fëmitë? Si guzove, i rëzove dhe pasaj nuk i ndimove? A moj dora kriminali, na u gjënde sot në halë. E harrove sojnë tënë dhe kur ishqe në këto vëndë. Kur e me okupime, ne të mbajtë me thërime. Ne të lamë e të androsu, e ne kur dikë të varosëm. Ne të dhamë buke gjellë, ne të dhamë mishë në helë. Të mbajtë në shtëpi brënda si djalin të qau nëna. Si të deshëm e së deshëm, po tani si mund të heshtë. Gjën e vetë si e bërë, ashtu si që e lave ndëre, ashtu si që një me thaje, gjynahun për vetë e mbaje. E gjynahun të mbaje anija si bilja, që futi në fund të detit, 81 shqiptar ka e shqiptar të papajsh. Ishte ngjarje shumë e rëndë. Edhe ngjarje në Kosovë, më kanë prekur shumë. I thashu në, pse e Shqiponia e vogël, sa një grusht e sa një kokë? Nga ka ardhë, ku ka qënë, i takon, djela pëhën. Deri sot, kush nga ka mbrotu, kush e mbajti këtë popu, kush e mbolli këtë farë, gjyshe së gjyshe e parë. Me qapë kujtë si kemi rënë, hakën kujtë si a kemi ngrënë. Po cila ka fshe haluanin, cili gjyht nga dha me danin, cila ko nga dha të drejtën, nga dha shpresën, nga dha jetën. Po cila dhelë për pullat fali, kujtë ju dojtë zëmra nga mali. Lezonim i historit mos i lidi me partit. Pjesi babalar, tu është do me thënë miku huaj. Miku mirë është baba, ishtë nëna dhe vëllaj. Kala është pia jote nduk mbajet me trasa botë. Për martijës Kosovarë, s'ka të mbyllu asë një varë. Vje një zënga fundi dheu si në kimi Prometeut, lasin gjitha ta të rënë që pritën dekje në këmë, që presin plumin në balë dhe vdesin si Shqipta. Historia ka një rotë, mund të shkojë latë e poshtë, ajo mbi gjitha shko për para, nuk umbet farat e ara, e nuk umbet fara Kosovare në trojët e saja amtare. Të ishte ngjarja Kosovës, që e përcolla me kaqë dhimbje. Edhe sot e kësaj dite më dhëmbë, në një rast kur shikoj herojt e saj atë UÇK-s, që dalin fotografia ta goxha djemë të zgjedhur që lare aty në Gjermani, e ku do që qenë, dhe erdhe u vranë fush në luftës. Këto janë dhimbje, këto janë peshat kombit. Jam nisur do vite e si vjetë, në lëgat e të shumë të mërë, të pritë mojse. Qëfar më ka ngellë në mëndë mua nga Feti Ibrahimi? Me që bërë shok doja ti bëja dhe elogjin e parë. Ne e nderuar Arrezarta, sepse unë jam nga Velça e Vlorës, kemi në fshat një shpel që është një ndër tre gjevajiret e arkitekturës natyrore botërore. Shpela e Velçës, një në Kroaci dhe një në Korçik. O është epokë që lire më herët, që është shpela e Skotës. Mba mund që i kam shkruar vargjet e para, të cilat ja kam përcjellur dhe në një libër të tillë. O poet i shpirtit, o poet i zëmrës, ti si shpele Velçës, mbeç shpele këngës. Dhe Feti Ibrahimi ka ngjel shpele këngës. Feti Ibrahimi e ndërru Arrezarta dy herë, të falenderoj, është ndër ata që është njeri u i heshtur, që këndon tjetëri për të, një, është një riu që aqë modest, sa që shdo tjetë. Të gjithë kanë dalë, të gjithë kanë thonë e tjerë,
por folklori sot krimtaria, matet me qarë këndon populli nesër. Unë këngë në fetiut sa e vuri, në mëngjes pas bardhur drita, më zgjoj një zëu ngrita, shkonte vasha, shkonte vita, ajo që shkonte për dita, dale, moj, dale, dale, se do vije unë, e tjere, tjere. Po unë e këndova nesër, po kur shoj e gjeta në kuqe, e gjeta në tërbaq, e gjeta në cmokthim, ku do që veja këndonin këngë në fetiut. Ose janinës, ose mase vjen këtë behar, djale, zeza djale, për kurbeqiun. Këngët e folklorit lap janë këngë shpirti, ato që këndohen nga populli. Jo ato që bëhen duke menduar, ato që dalin nga shpirti. Dhe fetiu është i tillë. Është poeti i këngës që i del nga shpirti. Është poeti i vojtjeve. Ndaj, murrem që kam shok. Një kujtim të jashtë zakonshëm. Që kam vetë mund. Fetiu jeton me të gjitha fatkeqësirat e njerëzve. Dhe ta dini që është bërë mik i çdo shtëpie. Pra, këndon duke qarë dhe qanë duke kënduar. Ky është poeti. Për mua, ka kënduar duke qarë. Nuk për cjell të vdekurit. I për cjell me këngë, atje ku është. Ndofta është rasti i parë dhe vetëm që ka ardhë në vdekjen e nënëstime. Dhe unë kam regjistruar 4 vargje, të cilat Fetiu i tha pashkronja, i tha dhe me goxha. Kur përcolli në nëntimin, se zakonisht të bëhet në momentin në e përcjeljes, vdiq në në shokut, vdiq, i vdiq në në gjanit, dhëmbjen të aletsojmë, lotët të jathani. Më thanë lotët mua, dhe shikoja Fetiu në sy. Ate që bëri për mua, ja bëfsha unë për të mirën, masë është një pjesë e mirë dhe kjo që bëjësotë. Mare skretëra me barë, mbreti du ti pënte djalla. Ys me qarka, të rreth e qarka, e hodhen në pusin një natë. Mare skretëra me barë, mbreti du ti pënte djalla. Ys me qarka, të rreth e qarka. Këzonja këtu, ma mërmundje që i ke zgjedhur shumë shpejt. E ke zgjedhur shumë fillore, më the e ke pasur në klasë, nuk e mbanë mund se është bërë pjesë e trupit tënde, e jetës tënde. Tashmë të kanë ndjekur dhe të kanë mbështetur gjithë këto vite. Si ka qenë për ju rruga e përbashkët me këtë njerëz që është bërë i famshëm më pas? Shumë mirë. Shumë mirë e kemi kaluar së bashku. Çfarë të ka pëlqyer dhe vazhdon të pëlqej tek Fetiu? Të gjitha punët e ja i ka bërë, si për vetë edhe për neve, për muaje, edhe për fëmijët e tij, edhe për shoqëri. Këto janë. Të ka dashur shumë? Po. Po ti? Sigurisht. E ke dashur ti më shumë, a të ka dashur zonja më shumë? Se mi qeshin ta përqafoj këtu në ashtë i plakë. Kam hal nga brezihim. Po pse i ke hal? Ska nevoj fare, i ka bërë ato punë që ka bërë. Atëherë. E bërë për mua. Eshtë herë e parë që më bashkon në një, ju si thonë kësa këtu bashkarisht në dy frat, afrë me gruën time, sepse kjo ka qenë pra paskena. Dhe unë pra paskena kam të, nuk kam të para skena. Para skene ata që interpretojnë, që ja japin opinion të popullë. Po, i thash unë, flas për ata që kanë shkruar, guzhinjerët, ata që kanë gatuar, ata që gatuan gjellë dhe se hëngë në do të një thellë. Sigurisht pi një kafe, dhe ajo mjaftu shumë që. Ku na thonë të një tjeta, na duke se zgjate tjeta. Edhe kjo, zgjaka zgjatur jetën time. Sa donë pre paskenë. Kjo i ka përbaluar të gjitha halet, vështirësit, problemet ekonomike, halet e momentet e me thetë, thashtë, gjitha gjërat. Se dhe neve s'kemi qënë kaq në dio dhe kaq në qilë, kemi pasë në halet tona, problemet tona, se kemi rritu si që thashtë dhe për mi, kemi pasu dy pleqë në kurris, dhe pleqë që doni dhe shërbim, pa masishtë në edhe të nuk a bëm do të sa dush dhe. Lumëturia ka qënë gati, si ta shpjegoj do të, një sofër për mua dhe për njëzjit bëj. Te mua ka naru Gjerman, Polak, Francez, Anglez, ma të gjithë komet e Europës, përveç kontinentet tjera.
Kjo i ka pritur me atë që kishin, dhe më në fund u ka dhën një pa qorapi, do t'i jap edhe ty sot. E ka si dhuratë simbolik. Po pse e zbulove surprizë, nuk e mora vesh? Është më mirë ta zbuloj surprizë, sepse ka pritur dhe të tjerë kështu. Dhe të gjitha ta e të gjitha to, kanë betur për një kod gjatë një kesh me dhunturi. Sidomos francezët janë shumë blesusa. Çfarë të ka pëlqyer dhe vazhdon të të pëlqej tek lumturia, përveç lumturisë dhe qetësisë shpirtërore që të ka krijuar? E para lumturia ka qenë një grua guzhinjere e mirë. E dyta ka pasur pamje, ka qenë e bukur. Dhe s'ma qeshin do të thoshin pasaj një grua qka. Dhe si shuja për konkurim bukurie, po ishte një zonjë shtëpije. Një zonjë shtëpije që fëmijët janë rritur vetë, po thuaj sepse kishin respekt për ne. Ja çon te krevati çdo mëngjes kafen? Ja aty. Bash të dy. Se bëj vetë më fakse. Ma më çupa po e bë kjo bën mirë. Ja këto ishin marrën me plak mozar. Në libra kam shumë të thona, kam plot e plot. Cilat janë ato tipare ose karakteristika që të pëlqejnë tek fetiu? Jo tek Rapsodi, po tek njeriu. Të gjitha është në rregull me të gjitha. Po, nuk e vrejtje farë, e? Të kanë ndihmuar? Po, po, po. Bashi kemi bërë, se rritëm gjitha ta fëmi, edhe këj edhe unë. Se vetëm se rrisja do të. Si me ndonë, ato një prit mbesat që janë shumë, më shumë bëjnë mbas tejet, apo më shumë mbas gjyshit? Jo, bashi kemi, të dy përën. Jo, nuk me. Na duan dhe i duan. Familia e Feti Ibrahimit, jo se themë, po ka qenë një familje, do me thëmë, ku këngët e Lapardhas kanë kalua në filtër, në shtëpi. Jam bërë këngë, do me thëmë, të kënduara në familjen e Feti Ibrahimit. Dhe pastaj kanë dalë të kënduara nga solist, nga Nazifi, nga unë, nga tjetër, tjetër. Po që ka qenë një tipë laboratori. Tani Charlie Chaplin thot një shpreh shumë të bukur që artisti lind i tillë nuk bëhet gjatë rrugës. Edhe çojon kështu ka lindur artist dhe ne na kanë ndihmuar, domethënë, me vargjet e tij, me fjalën e tij, me humorin, pasi ai është një rapsod epik, lirik, humoristik, ka të gjitha brenda. Unë si këngëtare jam këngëtare epiko-lirike dhe kam gjetë përshtatin time në këngë dhe në baladat epike, domethënë, të forta, këngët e kurbetit. Që jo në shumë raste kanë gjelë ta vlerësuar, si në kalat, festivaleve, ashtu edhe në takime të thjeshta me njerëz të zakonshëm, ashtu edhe duke vlerësuar edhe gjatë turneve që kemi bërë në përbot. Ju jeni në kontakt me publikun, jeni ajo që përçoni tekstin, muzikën, emocionet. Sa godet një tekst i mirë tek publiku? Për mua është shumë e rëndësishme, fjala, sidomos fjala, shumë e rëndësishme tek unë po pata një fjalë që të më tërheq, kjo është imja, them, nuk e lëshoj. Faktikisht, dhe kështu ka ndodhur gjithmonë me mua. Po që fjala në çdo, si në epik, si në lirik, si në vargjet humoristike, fjala dhe vargu i Feti Ibrahimit dallohet, domethënë në gjithë vargjet. Këta janë korifejt, për neve janë korifejt, janë domethënë ushqimi jon, janë si ajo bletësa që e kërkon dhe në fund nxjerrat mjaltin që ne mezi po e presim që ta marrim. Kështu janë këta të ndërtuar, janë si shenjtorët dhe këta meritojnë atë gradën alife, që është grada më e lartë për mendimin tim. Mund ta ilustrojmë ndoshta jo me këngë se këtu mungojnë zërat më duket, por me ndonjë tekst që të ka bërë përshtypje, të kalon shumë brezë edhe ke shumë për zemër. Është një kujtim shumë i bukur. Unë do të veçoja një kujtim të mirë dhe një, domethënë që na ka bërë shumë përshtypje në 94-ën. Patim takim kombëtar të grupeve polifonike dhe gjatë rrugës në makinë kishim një këngë, po jo shumë të fortë, domethënë edhe nuk na mbushte shumë syrin. Dhe në makinë ishim 4 veta, 5 vetë, domethënë çoj unë kthysi grupit Goliku, që meriton një vëmendje shumë të veçantë, ai pavarësisht se është sot këtu, po që ka qenë një bazë kryesore e grupit dhe ka pasur një vesh shumë të mirë muzikor. Dhe tha, do bëjmë një këngë tjetër, tha, pa mund ta provojmë çik këtu në makinë? Mu than syt, mu than, o djalë nënës, o djalë tashun këtë do marr, më thashu. Dhe bëm dy prova në makinë dhe ajo këngë doli më e mira që njerëzit, domethënë qanin të gjithë kur dolëm nga salla.
Ka qenë një kujtim shumë shumë i bukur. Pastaj kujtim tjetër që jo dhe i bukur ka qenë 97-a ku vargjet e Feti Ibrahimit kanë qenë shumë të spikatura dhe un kam dhe sot emocione kur i kujtoj për legjendën e Otrantos. Që janë kënduar, janë thënë në skenë disa herë dhe është bërë një domethënë si mund ta shpjegoj unë ty, domethënë çdo njeri ka qenë si në çdo familje, pasi Vlora e psoi shumë keq atëherë dhe domethënë i goditi të tërë njerëzit në zemër. Unë pa frikë. Dhe unë e kam thënë dhe Fetit më thua dhe kështu pa frikë. Ti je një Ali Aslan i dytë në Vlorë. Me vargjet e tua, me penën tënde, me mendimet e tua. Po jashtë artit, si njeri, si është? Si njeri është, do të thosha që ka një përshtatje, jo vetëm me moshën e ti, por edhe me brezin e ri. Edhe me brezin e ri e duan shumë, do me thënë dhe kur del, o që njëri është o tjetëri, të tërë, do me thënë, e njojnë është personazh se ka dhe humori, brënda ka shumë humor, që ta nga smosh më shumë unë shumë humor, pavarësi sa i do t'i bëj nga një qikë të gjitha, që të dalë, do me thënë, ta mamë ati ku duhet. Shpotitës? Shpotitës sa... është, ka humorit me thënë, ka në qikë me spec. Dhe humor labi dhe humor labi, do me thënë, ta mëmë 24 karatë. Në librin e Deda Ahmetit, është një shprehje shumë e bukur, është që njeriu vjen në këtë botë për të bërë diçka, dhe duhet ikë në kjo botë atëherë kur ai ka lënë diçka. Feti Ibrahimi ka lënë shumë, po nuk e luks aty që të ikë, e kupton se ka akoma për të dhënë, se ai tani është më i angazhuar se kurrë. Është si rakia e vjetër që e lë dhe kur e hap ka atë aromën e shampanjës dhe tani krijon më shumë. Ky është instrument popullor i krahinës. Quhet sul dyja. Këtë e mbajnë edhe barinjtë në stane, po mbajt edhe në shtëpi si model, si relike e vjetër. Unë kuptoj, një labi, ose një nga jugu i duhet kjo, një flamur kombëtar i pari, i vogël që se pata sot, se pata se ashtë i më vonë kujto. E ke në vargje, s'ka gjë? Një kostum kombëtar, i palosur i ngrirë mirëhu, për respekt kostumit, dhe një sul dyja. Nga veriu duhet një qifteli, një flamur dhe kostum kombëtar. Kështu e përcaktoj mirë origjinën tënë kombëtar. Kështu duhet ta ketë çdo sektor i Shqipërisë. Dhe kur të bie festival të bashkohen këto stimuj ose këto simbole, të bëhen bashkë, të përcaktojnë atë që janë shqiptarët, kaq vegjël dhe kaq shumë kemi ne të mrekullueshëm. Kjo cul është ta mëmë një simfoni. Kjo ka brënda këtu grupin, ka brënda vargjet e këtu, ka brënda këngën i katë tëra. Unë e përdorë këtë instrument. E kam përdorë që i vogël, kur vete me dhe natën, i themi në kërritje ose mbajtje kulotje natën, se vapën s'kulosin do të, dalin bas dite, kështu, kulosin vapën. Kulosin bas dite. E bariu për të mos azën gjumi, mos ja hajë, ujku baktit, meret me këtë cilë. Edhe unë kështap kam bepru disa vitë. Pra në t'i bje. Me kënajësi. Tani nga fundi ndryshova e bëra moderne, sepse shoqërojmë këngët me tingujt të tillë. Kurse unë a din çfarë po mendoja, ndërsa po ndiqja gjithë ato tinguj të bukur, thash më duket Feti Ibrahimi na priti me poezi, me vargje, do na përcjell me curle. Gjare, faleminderit shumë. Ka prit dhe përcjelljet te populli thjesht. Ne jemi populli thjesht. Me sa, me uabet me shokët shumë.
Thash unë sikur bësha dot kur i ministër, shteti do prishesh. Se unë dua shpëndaja fukareve të gjithë pasurinë kombëtare. Do mbetesh bosh tash. Sigurisht, jo fukare tash u do rrinj të bëjnë qej, po aty fukare që s'kishin mundësi të ushqejnë fëmijët. Çfarë ka bërë kjo instrument me ty si njeri, me ty si krijues, me ty si rapsod? Më i mbërënduar, si kur dëgjoj një timu, po t'i bjerë mira, mo se unë flasë për të mira. Të thash pas që një këngë e mirë presë, më shlothë, një këna ju harroj atë që kam, pap, sepse të ngacmonë, është kërkesë shpirtërore, është e si se morë që në gjakë, kjo punë i sajë. E ka ato nga kërkesa. Edhe kjo është një instrument që mua ma muon nga duart në Francë, ma kërkuon t'i adhurojnë festivalit nga na, kur grupi Vlorës vajti në Francë uftu atje, në 83, 89 të bërë, neve, s'kisht dar njeri fare as misa, s'kisht dar një Shqipëria jo. Edhe atje ma morë një cyrë si kjo, shumë të mirë. Janë instrumenti i krahinës, ka dhe zamari, janë tre instrumenta, një cyrë e hollë, që është e vogla jo është, ka i sakoj për minjë, është dhe zamari, është e gjatë, që se ke para si që i bje mja i pilotari Vlorës. Por atyre nuk i bje kësa jam shumë. Kemi folur për shumë gjëra, gjatë momenteve edhe gjatë minutave të arratis. Do doja ta pyesja Rapsodin edhe për dy momente shumë të rëndësishme që janë shumë domethënëse për njerion, jetën dhe vdekje. Dhe gjo, të dyja janë pjesë jetës. Sigurisht ka një lindje, ka një vdekje. Të dyja së marë mund. Thot Jakov Zodza, vdekje të qanë tjetëri, lindje do qaqë vetë. Mi disë dy jetët një kujtim i shkret. Njerëzit e mirë, duke mos përfshirë vetën këtu, lindi kur vdesi. Njerëzit palo njës, vdesin kur lindi. Sigurisht dhe ai i bën keq jetës, se mërzit familjen e dëshpëron këtu e këtu, por është ajo fjala që tha ai miku im, Sulcia, që ata që nuk lënë mbrapa diçka, një gurë mbrapa, do të thotë që nuk kanë qënë, në këtë jetë s'kanë shënur gjë. Jeta është e dhimshme. Jeta është një kërkes njeri sa më shumë e sa më mirë tjetoj. Për shumë të themun, në vëndet mirë, ashtu njeri u dëshëron të jarë rojë gjatë. Në vëndet skurë të rathot, ah, pëse së më morë o Zotë. Se losë rolë edhe jeta të njeri u. Jeta pa dashuri është si nata pa dritë. Dashuri për qëfarë? Dashuri për veten. Dashuri për shokun, për mikun, për të gjithë dashuri. Dashuri për gruan, dashuri për fëmijë, siç tham deri tani. Kjo dashuri nuk mbahet vetëm me të keqen unë tyje, tu bësha unë tyja. Kjo mbahet me shumë la konkret. Kjo mbahet realisht. Kur njeriu e mbron, nuk çpif. Nuk intrigon. Nuk akuzon. Nuk akuzon kur s'ka pa akuza. Të gjitha këto e bën njeriu të devotshëm, e bën njeriu të mirë, të mbahet më. Ka shumë la plot. Vdekja, si thash, është e natyrës. Nuk hiqet dot nga pjesa që ka njërë bëtë bërë. Po, kur e ke bërtë mirë lindjen e jetën, është e mirë dhe bëkë. Ta ngrejmë një doli për jetën? Me kënaqësi të madhe. Jetë e gëzime pas jeta, dhe roftë jeta. Zërë që. Se du janë për mërë si do du janë. Vazhdimi është për ju? Zoja të përcilje me këtë, por ja kushtoj vetë estime, për moshën që ka. Para se t'ju falenderoj t'ju përcjell, do t'i lexoj këto që më dhe drejtën t'i lexoj. Ngreu, more njeri, ngreu. Ngreu, mos qëndro i rënë. Po ngreu se djeli shkëlqeu, lind një ditë e lind një këngë. Të mirat lindi nga dheu, ndaj duhet ndënju në këmbë, ndryshe vdekja të rëmbeu, dhe kocka ka për t'i ngrënë. Ngreu, more njeri, ngreu, dhe bëj ashtu si që ke bërë. Ngreu në valë mbërtheu, hidhe një valë të rënë. Ngreu, more njeri, ngreu, dhe bëni punët ta mëmë, sepse Zoti të shpërbleu, duar të mëndin të ka dhënë. Ashtu si që ngritë anteu, i lidhur duar dhe këmbë, ka natat e bdekjes theu, anteu rronë dhe i rënë. Është momenti për të arratisu nga shpia e Feti Ibrahimi, duke ju falenderuar për mikpritjen tuaj, për knajtësin që më dhatë, për vargjet që më recituat dhe që ishin aqë të shumëta, por edhe për mesajet që transmituat për publikun e arratis, për fuqin e këngës Labe. Një krahin të cilën jo vetëm ju i përkisni, por edhe për cilin keni kontribuar shumë. Faleminderit, ishte kënaqësi. Shumë faleminderit. Faleminderit.
Edhe ne ju falenderojmë. Ju arratis nga Tirana, po erë tek mua. Të falenderojmë për ardhjen tuaj, arratiso. S'është arratisje kjo. Kjo është ujdisje dhe rregullacion me mirë. Dhe unë po ju përcjell me i tingujt e insule. Falenderoj. Jo pashë.